përmendëm në videon para arse aparatin e frymëkëmbimit, përmendëm funksionet e aparatit të frymëkëmbimit si dhe më kryesorja, çfar ndodh gjatë frymëmarrjes dhe frymënxjerrjes në kafazin e kraharorit. Tani do shohim lëvizjen e oksigjenit nga atmosfera në hojza, sepse hojzat janë ura ndarëse ndërmjet mjedisit të jashtëm dhe mjedisit të brendshëm. Ky oksigjen për të shkuar deri në inde dhe më pas për të ardhur dioksidi i karbonit, pra lë oksigjenin dhe merë dioksidin e karbonit që është produkt i metabolizmit dhe në rastin ton produkt i frymëmarrjes qelizore. Pra gjatë shpërbërjes së glukozës në pranin të oksigjenit që dhe tha, del dioksidi i karbonit si produkt dhe ujë futet në sistemin e organizmit, dhe në fakt ky ujë quhet ujë metabolik. Dhe unë po e them këtë sepse mund të na bie dhe në pyetje. Çfarë quhet ujë metabolik? Pra ujë metabolik është ujë që formohet gjatë reaksioneve të shpërbërjes jo vetëm të glukozës, por edhe të lëndëve të tjera organike në organizëm. Si ta bëjmë pak më të qartë? Mos gjatë dimrit kafshët bien në gjumë letalqik dhe ne po marrim lepurin i cili rri për një periudhë të gjatë. Çfar ndodh me te? Çfar ka ndodhur që ai rri aq gjatë? Që thjeshtës ka marrë rezerva yndyrore dhe futet në gjumin letalgjik. Çfarë është në të vërtetë ky? Është qetësim, ulje e ritmit të metabolizmit, bie ritmi zemrës, bie ritmi frymarrjes dhe kështu me radhë. Dhe qëndron aty në strofull shumë mirë. Kur kalon një periudhë rreth 15 ditë, fshikza e gjallësës mbushet me urinë dhe ndërto është ky ujë metabolik dhe lepuri del, urinon dhe futet përsëri në të njëjtën fazë. Pra ky është ujë metabolik. Të shohim pak. Si lëviz oksigjeni i lidhur me çfarë në organizëm? Oksigjeni, pjesa më e madhe lidhet me hemoglobinën për të formuar oksihemoglobinën. Një pjesë e vogël lidhet me plazmën. Ndërsa dioksidi i karbonit lidhet me plazmën, një pjesë tjetër përsëri përqindje e vogël me hemoglobinën për të na formuar karboksihemoglobinën dhe i lidhur me ujin për të na formuar acidin karbonik në mënyrë të kthyeshme. Si është e mundur që ndodhin këto reaksione? Si këmbehen gazet në organizëm? Dhe ne kemi thënë që lëvizin në përmjet gradientit të përqëndrimit, pra pa shpenzim energjie. Do më dëgjoni me shumë vëmendje në pjesën që do të shpjegoj tani, sepse është vërtet e rëndësishme dhe e nevojshme për të kuptuar. Thamë që hojzat janë ura ndarëse ndërmjet mjedisit të jashtëm atmosferës dhe mjedisit të brendshëm. Oksigjeni do shkoj në inde dhe dioksidi i karbonit do të dalë jashtë. Por gjithashtu po themi se futet në përmjet gradientit të përqëndrimit, pra oksigjeni, nga tërësia më e lartë tek më e ullët. Ne përmendem proceset që ndodhin gjatë frymëmarrjes dhe ndër të tjera thamë që rritet trysnia. Atëherë, kur trysnia është e lartë, hemoglobina ka veti të lidhet me oksigjenin për të na dhënë oksihemoglobinën. Oksihemoglobinën. Dhe duke lëvizur nga arteriet në arteriola dhe deri në inde, trysnia bie dhe pikërisht në këtë moment hemoglobina lë oksigjenin në kapilar dhe
oksigjeni shkon në inde, por çfarë ka ndodhur me dioksidin e karbonit, i cili në fakt edhe me hemoglobinën, edhe në formën e acidit karbonik, lidhet kur trysnia është e larta dhe nga trysnia e lartë do të dali në përmjet venulave, venave kavoj me rallë, vjen në zemër, në anën e djathtë dhe që andej do dali në mëshkëri për të dali jashtë organizmit, ku trusnia, presioni është vërtet i ullët. Por çfarë ka ndodhur që qenë ka trusnia e lartë në qeliza në inde e dioksidit karbonit? Pikërisht për këtë ne jemi këtu. Shkojmë përsëri tek reaksioni. Shohim që shpërbërja e vetëm një mol glukoze çon në përftimin e 6 moleve dioksid karboni. Por në fakt, një mol hemoglobin qon me miliona mole oksigjeni në qeliz dhe po aq ndodhin edhe zbërthime të glukozës dhe në këtë mënyrë trysnia e dioksidit të karbonit rritet dhe duke u rritur trysnia atëhere lidhet pjesërisht me hemoglobinën dhe përqindja më e lartë me ujin për të na dhënë dioksidin e karbonit, acidin karbonik, i cili duke u ngjitur gjithmonë trysnia vjen duke rënë derisa vjen në hojza dhe këtu lihet dioksidi i karbonit dhe kthehet në ato përbërje, sepse janë reaksione të kthyeshme, janë reaksione edhe të tjera elementare dhe me radhë. Pra, edhe njëherë, pamë që oksigjeni futet në organizëm dhe dioksidi i karbonit kur trysnia është e lartë. Kjo, për futjen e oksigjenit është e kuptueshme, po ashtu edhe hemoglobina lidhet kur është e lartë. Dhe kur shkon në inde, kur shkon në qeliz, atje trysnia ulet. Ndërkohë që reaksioni i frymarrjes qelizore, reaksionet të pafundme, bëjnë që trysnia e dioksidit karbonit të rritet dhe të lidhet me hemoglobinën dhe në formën e acidit karbonik, për të lëshuar më pas kur trysnia ulet dhe kjo gjë është në hojza. Qendrat përgjegjëse për të treguar sasin e oksigjenit të mjaftushëm ose jo janë në sistemin nervor qendror dhe janë në tru dhe në palcën e zgjatur. Kur të shpjegojmë sistemin nervor qendror do e përmendim edhe këtë. Kjo është kaq e rëndësishme sepse në qoftë se do të ketë mbi dozim të organizmit me oksigjen dhe me dioksid karboni, atëhere do të ndryshoj pH-i i gjakut dhe në këtë mënyrë ajo do të bëhet e papërshtatshme për qelizat dhe dekjeprurëse. Në qoftë se do të kemi tepris të oksigjenit, do të rritet për qëndrimit e hidrogenit dhe japin një disacid duke në dhënë acidoz. Dhe në qoftë se rritet përqendrimi i dioksid karboni që lartë dhe poshtë i oksigjenit, një disi do bëhet alkalin dhe quhet alkaloz. Do themi pak gjëra për frymëkëmbimin tek gjallësat të ndryshme. Tek një qelizorët, edhe tek krimbat, punazor, të shtypur edhe me radhë, këmbimi i gazit bëhet me të gjithë si përfaqen e trupit. Në përmjet, si përfaqës e trupit të lagur, shkrihet oksigjeni, aty ta kapilar të shumë të gjaku, futet në mjedis dhe dalin produktet e metabolizmet, ndërto dioksidi i karbonit. Pra, tek një qelizoret me si përfaqen e trupit. Tek insektet, në pjesën e poshtme të barkut, insektet kërkaleci meret si shembull ka disa vrima që quhen trake, të cilat lidhen me enë gjithmonë dhe më të vogla për të shkuar tani më deri dhe në qeliza, në ca enë dhe më të vogla që quhen spirakla, që bëhet edhe këmbimi pastaj i gazeve i oksigjenit dhe për të në dalë dioksidi i karbonit. Kemi peshqit, tek
peshqit, këmbimi i gazeve bëhet me anë të velzave, të cilat janë të ndërtuara në mënyrë të tillë në formën e krahrave, me palosje e palosje pa fund dhe shumë të pasur me enë gjaku, të cilat bëjnë këmbimin e gazeve. Dhe pikrisht, këto quhen filamente, dhe këto filamente bëhen nga pjesë të tjera dhe më të vogla që janë lama. Një sekret për të pasur rendiment të lartë të frymë këmbimit tek peshqit ose të gjallësat e ujë që marrin frymë me velza është notimi i tyre në drejtim të kundër të rrëmës. Kjo bën që të merren sasira shumë më të mëdha të oksigjenit, sepse uji futet bashkë me oksigjenin e tretur në të, pra në ujë në oksigenuar në gojë, dhe prej andej del në përmjet velzave duke majtur oksigenin brenda. Unë nuk e kam shkruar, por të shohim dhe një grup gjallësash të ndërmjetme që janë amfibët, dhe në fakt vetë emri këtë do të thotë. Amfibët marrin frymë në përmjet lëkurës së lagur gjëndërore, aty shkrihet oksigeni dhe ndelë dioksidi karbonit, por për herë të parë shfaqen pulmonet. Me që janë shfaqur për herë të parë, nuk janë mjaftu e shëmë, por të mbyllur gjithë ciklin e frymëmarrjes. Atëherë, ato bëjnë dhe mamë të lëkurës. Por herë të parë, frymëmarrja në përmjet mushkrive ndodh tek zvaranikët. Kjo është një nga prioritetet që zvaranikët u shkëputen plotësisht prej ujit. Në fakt, edhe dy gjërat të tjera ndërto lëkura e lagur dhe veza me lëvosh, pra nuk kanë më nevoj si bretkosat dhe peshqi që plenimi të ndodhi tek uj, pra hidhen nga metë dhe pastaj plenohen, por tani më janë të pavarë. Ty gjërat vogla edhe për bimët, bimët ne kemi përmendur shumë mirë se si bëhet këmbimi i gazeve në përmjet hojzave. Futet dioksidi i karbonit, del oksigjeni. Një pjesë të oksigjenit e merë, një pjesë të dioksidit e karbonit e shfrytëzon për fotosintezën nga frymëmarrja qelizore dhe pjesën tjetër dioksidit e karbonit e merë në përmjet atmosferës. Atëherë, këtu do e mbyllim këtë informacion për frymëkëmbimin edhe tek shumë të zgjeruar të gjitare dhe njëriju, si dhe tek gjallesat të tjera dhe specifikat të vogla, sepse zakonisht bjen edhe në provimet dhe sidomos të këto alternative. Faleminderit të dashur nxënës, miru dëgjofshim.